Përshëndetje për të gjithë, mirë se po takojmë përsëri në emisionin e pasdites. Unë sot kam në studio një psikologë të re në vendin ton. Ajo ka 3 vite që po punon si psikologe dhe ndërsa në pjesën e dytë të emisionit ne do të trajtojmë një temë më specifike, por për atë pak më vonë. Le t'ju prezantojmë emisionin me mesavjerën sot të parë. Mirë se erdhe Arbresha. Mirë se u gjej Dorina, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të kem sot në studio. Me që është hera e parë që po paraqitesh në ekran, dua që një prezantim të shkurtër në fillim të na japësh. Faleminderit. Atëherë unë jam nga Struga, jam lindur dhe jam rritur në Strug. Kam mbaruar studimet për psikologji në Tiranë. Më pas kam vazhduar dhe magjistraturën për psikologji klinike. Pas përfundimit të studimeve jam marrë me projekte dhe trajnime të ndryshme. Tashmë për 3 vite që punoj në Struk, jam fokusuar kryesisht te puna me fëmijët, që kanë probleme të ndryshme zhvillimi. Çfarë të bëre të zgjedhësh psikologjin? Nuk e di, ka qenë gjithmonë kam pasur pasion të merrem me njeriu. Unë deri vonë kam dashur të vazhdoj për mjekësi, por nuk e di, edhe unë vetë nuk e di atë kur ka qenë e pika, kulminant që më bëri të ndryshoj, por nuk jam penduar, më pëlqen shumë profesioni im. Ju psikologët në përgjithësi jeni shumë qeta. Ndoshta edhe ajo ju bën që ta zgjidhni atë rrugë. Ndoshta ka të bëjë ose ndoshta edhe e zhvillojmë më vonë këtë si sëmundje profesionale. Ke 3 vjet që merresh me fëmijë, me pengesa të ndryshme në zhvillim. Po. Jam fokusuar kryesisht, nuk e di, ndoshta kur u ktheva në Strug që fillova të punoj, nuk e dija që ishte kaq e madhe nevoja. Por duke filluar punën pashë vërtet kishte edhe në një qytet të vogël si Struga kishte vërtet nevojë për dikë që të fokusohet në punën me këta fëmijë. Unë kryesisht merrem me terapi sjelljeje dhe me terapi të folurit, ose më specifikisht do ta përmendësh terapia ABA, që tashmë për fat mirë edhe te ne në Maqedoni ka filluar të njihet dhe së fundmi jam certifikuar me një certifikat nga një qendër në Izrael që është themeluese e terapisë VML, që është një terapi për që fokusohet kryesisht te çrregullimet e të folurit. Jo vetëm për fëmijë, mund të jenë çrregullime të folurit që mund të shfaqen në çdo lloj moshe. Është e re edhe në botë, por mbi të gjithë më vjen mirë që tani mund ta aplikojmë edhe në Maqedoni. Je para që ke certifikatën nga Rumania për këtë në këtë sferë. Si shkoi gjithë eksperjenca jote në Rumani? Ishte një vit i tërë që ti morë ato leksione? Ishte një eksperiencë shumë e bukur, në fillim isha shumë skeptike, sepse nuk ishte e thjesht, por kam mësuar vërtet shumë, sepse mbi të gjitha ishte një mënyrë e re e të analizuarit të sjelljes të gjithë problematikës së fëmijëve. Ne shpresoj tani ka shumë pak kohë që e kam filluar dhe shpresoj që të arrijmë sa më shumë suksese dhe fëmijët në Maqedoni pse të kenë mundësi të zhvillojnë këto aftësi të reja përmes kësaj lloj terapie. Ka të interesuar deri më tani? Ka jashtëzakonisht, unë në fillim nuk e prisja që të kishte kaq shumë, por mua më vjen mirë që prindret kanë filluar, janë vetëdijsuar jashtëzakonisht shumë. Ndoshta është edhe efekti që ka bërë media, dhe unë më vjen shumë mirë kur bëni tema të tilla se ndihmojnë vërtet shumë që të informohen prindrit. Dhe mua më vjen mirë që ka shumë prindë që ndonjëherë edhe për shqetësimin më të vogël vinë, drejtohen, janë të shqetësuar, duan të marrin informacion sa më të saktë. Dhe më vjen vërtet shumë mirë për këtë. Si është eksperienca jote me fëmijët në Struk? Unë tashmë punoj për 3 vitesh, është një eksperiencë sigurisht shumë e bukur, është edhe e lodhshme, s'mund ta mohojmë, kërkon vërtet shumë përkushtim, sepse është moshë shumë delikate, shumë përkushtim për shumë energji. Por është edhe jashtëzakonisht e bukur. Unë ndonjëherë mendoj që nuk ka profesion tjetër që mund të ta japë gjithë atë energji apo gjithë atë feedback pozitiv që ta jep puna me fëmijët, sidomos kur shef rezultate të mira që arrin.
shihesh ke eksperiencë çdo ditë me ato, shihesh çdo ditë me to? Kjo varet në varësi të fëmijës dhe problematikës që ka fëmija. Ka fëmijë që mund ta kenë të nevojshme të pranojnë terapi çdo ditë. Ka fëmijë që mund të vinë për 2 herë ose 3 herë në javë. Kjo është edhe në varësi të mundësive të prindrit, sepse ka prindër që janë të angazhuar dhe duhet i sjellë dikush, t'i marrë, duhet të jenë aty. Kjo varet pastaj, thash, është e ndryshme. Zakonisht rekomandohet që të jetë sa më shpesh, në mënyrë që të arrijnë rezultate sa më të shpeshta dhe sa më të dukshme. Ka shumë pak vite, 3 vite që e keni hapur, qendra ende nuk është me emër, thuhet. Jo. Sa veta punoni brenda në qendrë? Unë kur kam filluar kam qenë vetmja në Struk, por tashmë jemi edhe dy vajza, kam edhe dy kolege tjera, jemi 3 veta që punojmë në Struk, edhe për shkak të numrit më të madh të fëmijëve që kemi. Po për mua është kur ke një edhe kolege tjera me të cilët mund dash eksperjenca, ndan përvojën, është shumë e bukur. Dhe shpresoj që të kemi në të ardhmen të kemi sa më shumë që të krijojmë mundësi sa më të mira për fëmijët. Dhe jo vetëm në Struk, un jam informuar që edhe në qytete tjera të Maqedonisë ka vërtet qendra të reja, terapiste të reja që dalin çdo ditë dhe më vjen shumë mirë për këtë. Me që ke pas edhe eksperiencë edhe jashtë vendit jashtë Maqedonisë, sa Maqedonia dallon ndoshta studimet brenda këtu dhe jashtë vendit? Atëherë, normal, psikologjia në përgjithësi është një shkencë deri diku e re, jo vetëm te ne, edhe sidomos pjesa e terapisë me fëmijët. Por për fat të mirë sot bota është bërë më e vogël dhe edhe teknologjia na ndihmon që të mund të kryqemi me të gjitha të reja që kemi jashtë dhe të gjithë kanë mundësi sot të ndjekin, qoftë edhe online, dalin studime të reja, kemi mundësi, nuk është se kanë ndonjë ndryshim shumë të madh këtu, studimet këtu apo jashtë në lidhje në këtë drejtim. E vetmja ndoshta është e mirë që mund të shkëmbejmë eksperjenca dhe mund të marrim eksperiencën e tyre, qoftë të analizuari, qoftë normalisht edhe kushtet, do me thonë në Maqedoni, ndoshta janë edhe më pak, kështu që e mira është të mund të bashkëpunojmë dhe të shkëmbejmë eksperjenca, qoftë ata nga ne, qoftë ne nga ata, dhe të nxjerrim rezultate sa më pozitive. Të ka profesionalizuar kjo më shumë marrja eksperiencës jashtë vendit? Normalisht, sepse je në kontakt me profesionistë tjerë, me ide të reja, me eksperiencat e tyre, sigurisht që të ndihmon. E mira e të trajnimeve, unë gjithmonë jam pro trajnimeve, jo vetëm për informacionin që e merë, por edhe për shkak të kësa shkëmbimit të eksperiencat, sepse vetë biseda me një kolegë të njëti drejtim të ndihmon shumë të përfitosh diçka të re, qoftë me një ide të re, është shumë pozitive. Në Struk ka ndoshta nevojë njerëzit që të shkojnë në psikolog, që të flasin çfarë do lloj problemi që kanë ata? Mendon që ndoshta ndonjëherë edhe të hapësh një qendër edhe vetëm për problematika të përditshme të një njeriu? Sigurisht që kanë, jo vetëm në Struk, gjithandej njerëzit kanë nevojë, jo të gjithë, është si sigurisht, por pjesa më e madhe dhe te ne është ende pak tabu kjo pjesë, por që për mendimin tim është mirë që të fokusohesh tek një grup mosh, sepse vetëm një grup mosh të kërkon shumë kohë, shumë impenjim dhe jo më të shpërndahesh edhe në drejtime tjera, por sigurisht ka nevojë dhe unë shpresoj që të dalin edhe ata që janë, por edhe breza të rinë të fokusohen ende më shumë, sepse vetë njerëzit kanë filluar vetë disohen. Unë e shoh që edhe mosha më të mëdha, adoleshentë kërkojnë ndihmë në momentin dhe më vjen vërtet shumë mirë për këtë. Sepse është në fund të fundit është nevojë, nuk është luks apo një diçka, një kërkesë e tepërt, është nevojë secilit për t'u përmirësuar dhe për ta përmirësuar cilësinë e jetës. Ne në pjesën e dytë të emisionit, ashtu dhe si theksuam në fillim të emisionit që do të trajtojmë një temë, sot do të flasim për fobjat, për frikat, frika ndaj një objekti apo çfarë do lloj gjëje që na rrethon rreth neve. Por për këtë kemi ftuar edhe dy mysafir të tjerë, për më shumë pas publicitetit.
Kthehemi në studio pas shkëputjes të vogël publicitare. Ashtu da si theksova, ne sot do të flasim për fobiat, po për ju që nuk e dini çfarë janë fobiat, çfarë llojet e fobiave janë më të shpeshta. Un kam përgatitur një kronik, prandaj le të shkojmë një herë me kronikën e përgatitur dhe pastaj do kthehemi me dy mysafirë të tjerë që i kam të ftuar në studio. Fobia është përkufizuar si ndjenja e shqetësimit që provohet ndaj një objekti apo situate të caktuar nga e cila duam të ikim apo të largohemi. Nëse kjo nuk ndodh, ajo shkakton një seri simptoma që në gjuhën mjekësore quhet kriza ankthes, si rrahje të shpejta të zemrës, mungesë ajri, tmerr për atë që mund të ndodhë në të ardhmen, duar të cilat dridhen, djersë të ftohta e tjerë. Të gjitha këto reaksione vijnë nga një interpretim anormal i psikikë që son ndaj diçkaje që ne kemi shumë frikë. Kjo seri ankthesh mund të lidhet me një objekt të veçantë ose situatë ose më pak se kaq. Sipas një studimi të realizuar nga Hoffman, Lehman dhe Barlow në vitin 1997, ata që vuajnë nga një fobi specifike janë të predispozuar që të vuajnë nga një e dytë apo madje edhe nga një e tretë. Klaustrofobia është një nga fobitë më të njohura në të gjithë botën. Bëhet fjalë për frikën nga hapësirat e ngushta ose të mbyllura, si për shembull një ascensor apo një dollap, dhe për të gjithë vendet nga të cilat subjekti ndihet i rrethuar. Agorafobia është e kundërta e klaustrofobisë. Në këtë rast subjekti provon një sigletë të fortë për të qëndruar në hapësira të hapura. Në shumicën e rasteve, për shkak të frikës se mos nuk i marrin ndihmë ose ndërhyrje mjekësore në kohë në rast të ndonjë aksidenti. Brontofobia. Brenda seksionit të frikës së tepër dhe të pasyeshme ndaj hapësirave të hapura, gjejmë ata që vuajnë nga brontofobia, ose ata të cilët përjetojnë tmerr ndaj disa ngjarjeve të motit, të tilla si stuhit apo bubullimat. Kjo fobi apo frikë zakonisht shkaktohet nga një incident fatkeq në lidhje me këto fenomene. Gjithsesi, persona që vuajnë nga brontofobia kanë mundësi të mëdha shërimi. Akrofobia është frika nga lartësitë dhe vendet e larta. Edhe në momentin kur ekziston masa sigurie, kjo frikë nuk është e njëjtë me aerofobinë. Gjithashtu, akrofobia ngatrohet shpesh me vertigo. Kjo e fundit ka të bëjë me një gjendje të caktuar fizike që shkakton marrje mendesh dhe çorientim kur shikon poshtë nga lartësitë e mëdha. Ndërsa akrofobia tek ata që vuajnë nga frika e lartësisë, zhvillohet një krizë tipike ankthi. Këta persona kanë tendencë të shmangin situatave që mund t'i bëjnë të provojnë ndjenja të tilla. Aerofobia, kjo është frika e fluturimit. Ne të gjithë ndjehem pak frikë, por ata që vuajnë nga kjo fobi, edhe nëse vendosin vetëm këmbën në një avion, u shkaktohet një numër i madh simptomash që i çojnë në një krizë të vërtet ankthi. Kancerofobia. Njerëzit që vuajnë nga kjo lloj fobie në çdo kohë janë të fiksuar ndaj një simptome të trupit të tyre, apo e thon ndryshe, u kushtojnë rëndësi shumë të madhe një shqetësimi shumë të vogël. Madje ata persona që vuajnë nga kjo fobi besojnë se çdo sinjal është shenjë pranisë një tumori. Numri i individëve të cilët vuajnë nga kancerofobia është i rritur në mënyrë të ndjeshme në këto vitet e fundit, për shkak të zbulimeve të reja shkencore dhe përhapjes së informacioneve shëndetësore të ndryshme nga mjekët. Emofobia është fobia e gjakut ose e plagëve. Nuk është të lehtë të dallosh atë nga lipotimia ose zalisja që mund t'i ndodhë një personi në momentin që shqehet gjak. Mund të thuash se emofobia, më pak e zakonshme nga se mund të besohet, shkon për te pavetdijes thjesht. Hematofobia është frika për të vjellë, edhe pse ajo shpesh lidhet me frikën për të ngrënë ushqimet të caktuara. Prindërit në të shumtën e rasteve janë shkaku kryesor i zhvillimit të kësaj frike. Megjithatë, nuk mund të përcaktojnë këtë si një rast tipik të emetofobisë. Latrofobia, që është frika nga mjekët. Kjo frikë në fakt lidhet me atë se çka mjekët mund të thonë për shëndetin tonë. Është ndryshe nga kancerofobia, sepse latrofobistët nuk duhet të ketë fare lidhje me mjekët, ndërsa kancerofobikët e vizitojnë veten e tyre tek mjekët shumë shpesh në mënyrë madje maniake.
Nosofobia, ke frikë ndaj ndonjë sëmundje të veçantë ose nga ato ngjitëse, atëherë ka mundësi që vuan nga nosofobia. Kthehemi në studio, unë ashtu dhe siç ju premtova, sot kemi të ftuar dy mysafir të cilët kanë frikë, kanë fobi nga diçka shumë interesante, diçka ndoshta që nuk e kemi dëgjuar më herët. Njëri prej tyre, unë për herë të parë dëgjova atë fobi. Gjithashtu e kemi Arbëreshën ende me neve, e cila do ta trajton nga ana psikologjike se si ti të kalojmë këto fobia. Këtu me mua është Adem Jashari. Jo, Adem Jashari, vërtet, dhe Fari Hiseni. Faleminderit që pranoni ftesën që t'jeni me neve. Faleminderit për ftesën. Dua të filloj me Ademin. Adem, të rregom ti se çfarë fobie ke. Un kam fobi nga lartësia. Edhe këtë e kam ta theksoj në atë momentin e parë kur jam ballafaquar me këtë frikë, kur kam qenë shumë i vogël, mund ta theksoj këtu 5-6 vjet. Në fshatra kemi, domethënë, ato pjesët ku ne rrethohemi me domethën nga familjarët e tjerë, rrethohemi me ato muret, edhe un gjithmonë kam tentuar që të hyj atje. Edhe ja kam dalur në një farmeri, se kam qenë si i vogël një tip shumë i lëvizshëm. Edhe kur hipja atje, domethën edhe në momentin që un domethën qëndroja derisa mundesha dhe kur e shifja se duhet zbres, e dija mënyrën se si kam hipur, por nuk mundja se si të zbres, edhe domethën kjo ishte një frikë se mos bie dhe mos dëmtoj diçka. Pastaj domethën kur kam qenë domethën një herë në mbajmend në Struk, ka një hotel aty pranë, domethën një hotel që është me shumë katë. Kemi qenë me familjen edhe aty ka qenë domethën ballafaqimi i parë me një hapësirë aq të lartë, edhe kur domethën nuk është se unë nuk mund dal në balkon me një hapësirë domethën 11 ose 12 katëshe, por kur shoh poshtë domethën ajo është domethën momenti kur unë edhe friksohem tepër. Nuk ndodh zakonisht, për shembull, ju e dini që ka ndërtesa për atyre që ashensorët i kanë domethën me xhame dhe mund të shohësh. Por kur ndodhen domethënë me një hapësirë jo të mbrojtur, që nuk ka domethënë asnjë lloj mbrojtje dhe kur shoh, por domethënë është një fobi, do ta kisha quajtur vetëm kur shoh prej një lartësie të lartë, por nuk do të thotë se nuk mund të ngjitem domethënë për ndërtesa të larta. Kjo është një prej fobiave ndoshta më të shpeshta që e hasim tek njerëzit. Atëherë unë dua të theksoj një gjë e para si fillim, sepse më ndodh shpesh që në jetën e përditshme njerëzit kur duan të tregojnë që kanë një frikë të madhe, thonë e kanë fobi, e kanë fobi. Duhet ta dim dallimin, domethënë kur një frikë ndos mund të llogaritet si fobi, sepse frika është normale tek njeriu, lind bashkë me njeriu dhe shumë mirë që e kemi sepse na ndihmon që të mbrohemi. Por në momentin kur kjo frikë kalon, bëhet domethënë ndikon në jetën e individit aq shumë sa ati ndikon aty në zhvillimin e përditshëm normal, atëherë mund të llogaritet si fobi. Pra do të thonë fobia llogaritet si patologji dhe duhet të ketë të paktën një simptomatik të paktën prej 6 muajsh. Dhe në momentin, do të thonë prandaj duhet ta dim këtë dallimin nëse të ndikon aq shumë në jetën e përditshme sa të ndalon që ti të bësh një aktivitet tëndin të përditshëm apo jo, po mbetet thjesht në kuadrin e frikës. Lloj jo, do të thonë mund të them se është në llojin e frikës, do të thonë nuk ndos reali shumë shpesh, por kur unë, do me thonë, ngjitem një ndërtesë të lartë edhe shoh poshtë, atëherë është ajo frika se mos bie, mos rastësisht, do me thonë. Ndoshta edhe se nuk përballem me çdo ditë me hapësirë të hapur. Mund të ketë, do me thonë, në rastin e Ademit, ishte, do me thonë, është deri dikun, besoj, ai ka kaluar një eksperiencë dhe është e fituar, do me thonë, ka kaluar një eksperiencë të ngjashme, por dua të them që në kulturën tonë, edhe ndo, jo vetëm në kulturën tonë, gjithandej mund të jetë edhe mënyra si e trajtojnë, do me thonë, shpesh prindrit, mënyra se si të sillen, do vritesh dhe fëmia kjo shkakton angst, sepse vetë fobia është bën pjesë të çrregullimit të angstit. Dhe në momentin që ti ta imponojnë dhe të tjerët, ajo normalisht fëmia nuk di ta menaxhoj siç duhet dhe kur rritet ajo kalon në një diçka më shqetësuese deri që mund të shkojë deri në patologji që janë. Nga ana tjetër e kemi Farien. Fari, çfarë ke frikë më shumë ti? Para se dal se çfarë kom frikë, më pëlqeu për kufizimin që e boni mes frikës dhe fobis. Mes frikës dhe fobis, po. Për arsye se ne frikë kemi nga shumë sende, për shembull, vetë reaksioni jon kur hasemi me
diçka të vështirë të themi, ose me diçka që e shohim që nuk kemi rrugdalje, është normale besoj që të lindë frika në atë rast, por nuk do të shtë formë që tjetë edhe një të fobi. Po, prandaj. Nëse të supozojmë jemi diku në rrugë tim, shohim një gjarpën nga vetë pasoja, duke pas parasysh se nëse na kafshon gjarpi, se çfarë mund të na ndodhë, do të thon ajo lind një farë lloj frike, po. Ne ndikmon që të mbrohemi, sepse do rinim aty derisa të shkonte. Apo nuk është formë se shembull pas kemi fobi prej gjarprimit ose prej ndonjë kafshë tjetër ose qoftë prej ndonjë situate më të jashtëzakonshme. E tash, cila është fobia jeme? Faktikisht, ndërkohë më duket se ndryshojnë fobiat, të unë ka dy lloje të dukshme të fobjes, edhe një lloj është i pa dukshëm. Të ato të dukshme të kam fobien prej uji, ndryshë thanak, po fobia, mirë po nuk është se i frikohem ujtit, për diri sa unë e menagjoj ujin, qofse e implikoj në trup ose kujt diçka, nuk është problem atë rast. Mirë po, qofse dikush tjetër mundohet të më stërpik me ujë, buk falisht atëherë më kryon të shregullim të mren shumë trupi, dhe me thonë rakjet e zemrës fillojnë ndryshe, të jenë reakcionisht tepër më i çuditshëm. Prapë thonë, që nuk, varësisht prej qasjes, edhe e kom tretimin njëjtë ndaj ujit. Fobje tjetër e kom fobjen prej gjakut. Gjithmonë, kur shof gjak, dhe me thonë mund ndodhen që nëse dikujt i rrjedh gjaku, unë kem në gjendje më të vështirë sa që i del gjaku, shembull, ose supozojmë në për analizë gjaku të shkojmë bëjmë, do duhet të rriunë plus gjysomore në ambulant që deri sa të marrë veten edhe të mund të më sëndit funksionoj në formë normale. Edhe fobia në fundit që e kom zbulun vete është autofobia. Autofobia të unë ka lindë jo shumë gjatë kohë më parë, dhe me tha nuk e kam prej në fimini, edhe pse të unë manifestohet në gjitha format e mundshme shoqërore, tashtë mështin ato aspektet historiket mijat, mirë po pas për fundimit të dy lidhjeve që i kom pas para prakisht, kur e kom pa vetën se nuk jam aty, e shofë se ka lindë një farë frike, një farë fobia, që ku do jem unë në basë pas 30 viteve ose 40 viteve, se kujt di çka. Për ndryshe autofobia, për ata që nuk e dinë, është fobia prej vetmisë. Mirë po, jo vetëm në këtë aspekt. Do me thonë, jo vetëm në aspektin e lidhjeve të dashurisë e kështu me radhë, po edhe në aspektin e lidhjeve me njerës. Do me thonë, në radhë se unë kam mungesë të njerëzve, që ofshin shokë, që ofshin shokë, që ofshin familjarë, atër prapë se prapë më shfaqet, përse du thamë më shfaqet kjo, kiloj i frikës, i fobisë. Quditërisht, kur jam i plotësu me njerëzit për fmeje, atër mund t'ja lejoj vetës, që shembul mënyrë individuale, me vetë organizim, dalë qofshë në malë, ose qofshë dikun në bjeshkatari të bëj hiking, atë e bëj edhe vetë, nuk e kam problema. Për deri sa e di se jam qëndroj në raport mirë me gjithë. Në rrasë se pak ai raporti fillon të ngurtet, atër nuk mund të bëjene edhe të njëtë në gjatë që e këmë boshë e mbëllë para 3 dite. Një fobi shumë, unë për vete sefte dhe gjova autofobia si termë, më temë, se ne kemi të gju ka kam frikë të ri vetë ose diçka t'il, po nuk është se i kësha hasë dikur të ma thotë kështu, kam frikë nga vetë mija. Atë autofobia ose monofobia ka edhe termat të ndryshëm, për këtë lloj fobie është një gjë që kohën e fundit haset shumë shpesh te njerëzit. Do të thonë, edhe kjo unë besoj, sidom edhe në rastin e djalit, do të thonë nuk ai vetë theksoi që nuk e ke pasur të lindur. Është diçka e fituar që është fituar më vonë. Dhe më shumë se sa frynga vetmia, unë mendoj se djali ka nevojë për afeksion, për të qenë i pranuar prej tjerëve, për të ai vetë që nëse e di që kam raport të mirë me njerëzit, unë mund të shkoj edhe vetë, do me thënë, edhe në këtë rrasë nuk mendoj që është në kuadrin e fobisë, sepse nuk të ndikonë, besoj ti mund të rish në shpi vetë për një moment të caktuar, ose talisht bësh një shëtitje vetë, pish një kafe vetë, do thënë nuk është atë shumë në kuadrin e fobisë,
sigurisht kjo edhe mund të ketë mund të jetë më shumë çështje vetbesimi që mund të punohet në këtë aspekt, mund të jetë edhe diçka siç e theksova, edhe kjo ka, do të thënë, un prap kthehem te fëmijëria, do të thënë sepse prap është baza ku ne i marrim shumicën shumicën e brumit, do të thënë se si të zhvillohemi më vonë. Edhe këtë dua ta theksoj, prandaj dua të them ne shpeshherë prindrit, do të thënë kur duan që fëmijë, kur fëmia bën një gabim ose kështu e kërcënojnë në një farë mënyrë që do të lë vetë, do të shkoj vetë, do të mbyll në banjë, do rish vetë, do rish vetë se ke bërë gabime, edhe te fëmia është prap krijohet një lloj ankthi që më pas zhvillohet dhe mund të agravojë deri në situata më të komplikuara. Prandaj është shumë e rëndësishme që të dim si, do të them, të dim është normale që fëmia edhe të dënohet në një farë mënyre, por duhet të kemi shumë kujdes kur është, sepse predispozitat për të qenë anksioz apo jo janë të secili të ndryshme. Dhe prandaj duhet kemi shumë kujdes në këto drejtime. Qoftë edhe kur kemi një mik, do të thonë edhe në një moshë madhore, për shembull, duhet neve shpesh herë shohim njerëz që abuzojnë me këtë lloj në fobiz, do të thonë, a ky ka frikë prej kësaj dhe ja ose ka frikë prej ujit, dhe ata lagim që të qeshim, por duhet jemi vërtet shumë të kujdesshëm në këtë drejtim, sepse një gjë që ne na bën për qeshur në këtë aspekt, në këtë rast ndikon drejt për drejt në cilësinë e jetës së këtij individi. Kështu që duhet jemi vërtet shumë të kujdesshëm dhe të gjithëve që jemi të rrethuar me njerëz. Vetëm se është pak një version pak më ndryshe nga kjo që më përshkruve në këtë rast. Për arsye se nuk është mungesa e vetbesimit ose nuk është ai konstatimi se sa të tjerët më pranojnë, nuk ballafaqohem me këtë problem. Mirë po, prej tash e kom frikën për 30 ditë të ardhshme. Të gjithë e dim se për shembull me kalimin e kohës rriten obligimet e njerëzve, rriten detyrimet e njerëzve ndaj më të afërmit të tyre, edhe në një farë mënyrë shkëputet ajo lidhja mes njerëzve që gjatë kohë kanë qenë më herët, shembull kanë manifestuar shoqërinë e tyre. Edhe dikush një shqetësim që e kemi të gjithë pak a shumë, domethënë sepse nuk e njohim të ardhmen, edhe jemi të shqetësuar si do jetë e ardhmja, si do jetë. Ama forma se si qasemi të ardhmës është prapë ndryshe për secilin. Kjo është prapë thon, prapë është gjithë ti frigojmë i lartësisë, apo jo gjithë njët i frigojmë lartësisë. Normalisht. Pra ta si është fobia e lartësisë dhe kemi fobia e marimangave, shembull, se ku i diçka. Jo krejt e manifestojmë njët... Sigurisht. Pra ndaj thashë predispozita e se cilit prej nesh, do me thënë, se cilit individ është varion, do me thënë, ndryshon nga njëri njëri të tjetri. Dhe pra ndaj theksova, do me thënë, që duhet prej në fëmijëri, që familia, njerëzit e afër, duhet të jemi të kujdesim se jo të gjithë reagojmë njët ndaj se cilit. Por vetë fakti që unë e vlerësoj faktin që ju të dy keni ardhur, se nuk është e thjesht të ndash një eksperiencë të ndën para të gjithë njerëzve, dhe vetë fakti që ju e keni ardhur këtu e ndani para gjithëve është një hap shumë i rëndësishëm drejt përmisimit të situatës tuaj. Pikërisht, unë bile kur erdha në përfundim edhe me redaktorin tim për Derisa Polshin për këtë temë që duam ta trajtojmë, edhe thësha, po si ti ftojmë në njerëzit, a ti pyes, a ke fobi, edhe a do të ta ndash këtë me publikun? Po do të vërtet për të vlerësuar. Po, po a jeni munduar ndonjëherë ndoshta ta kaloni këtë fobi, ta sfidoni veten të dilni pranë fobisë tuaj dhe të thoni, jo, nuk do kem frikë më. Po, si që ta e të psikologja, base unë mund të kisha, dhe thot, menduar ndryshe se, ndoshta, nuk është një fobi, për është një frik nga diqka. Unë zakonisht e bëj një gjëtë tilë, e sfidoj vetën, po është një periud shumë e shkurtër, unë mund dohem, me thonë, të shok, po është edhe në atë moment e si kur më kryon edhe disa mendime tjera, edhe në atë moment them hudhu. Ose, do me thonë, nuk e di qëfar ndodhë, po kam disa pyet që më brendas vetës, do me thonë, e di të rëj vetëm për një gjithë që të cilën, base të isha në një vend tjetër, nuk dhe kësha menduar asë një. Edhe, do me thonë, nuk mendoj se të më do mund të akaloj një gjithë të tjetë, për asyje se, për të risa e kam patur qysh i vogël, mendoj se do të ngele gjithë mon si një loj frike, por jo është një loj fobie, do se mund të themi. Po ashtu dësha të ndërlidhem të e pjesa tjetër ku e thekse dhe psikologja, përsa i përket kur e shojmë se dikush ka një frik të frik të cilën ne mund, do me thonë, ta manifestojmë të ata, në gjithë mund, do me thonë, mundohemi që ti friksojmë për të talu. Unë një frik tjetër, nuk mund të qua edhe këta fobi, sepse unë mund të futem, do me thonë, në pishin,
ndet, do me thënë, kam fobi kur dikush tjetër më detyron, do me thënë, dhe më shtyn, do me thënë, që unë, do me thënë, të zhytem në ujë. Kjo është një frikë, do me thënë, që kalon edhe atë limitin kur unë nuk e di se çfarë është duke ndodhur për momentin, edhe mendoj se ka rast, do me thënë, kur edhe unë jam, do me thënë, mund edhe të vdes, edhe kjo është një frikë shumë e keqe, por nuk do të thotë se unë nuk mund, do me thënë, të zhytem vetë në ujë edhe të qëndroj për disa sekonda. Do me thënë, kjo është si një lloj frike edhe shumica e shokëve dëshirojnë që këtë ta manifestojnë tek unë me të vetmin qëllim për t'u tallur, por ka, do me thënë, ato periudha ku atë shumë janë nervozuar, kanë filluar edhe të qaj, kanë filluar të bërtas në mënyrë, do me thënë, që ata edhe nuk mund ta prisni, jam detyruar, do me thënë, ndonjëherë ta thras edhe, do me thënë, pranarin e pishinës edhe t'i tregoj se kjo është, do me thënë, një diçka që nuk duhet manifestohet te unë sepse kam një frikë të këtij. Por mendoj që ajo pjesa tjetër kur jemi me miq, do me thënë, duhet edhe një herë, do me thënë, të mundohemi ti lejojmë ata ta bëjmë një gjë tjetër, por unë sigurisht, do me thënë, këtë veç që isha në përpushime e gjeta në një farë mënyrë si mund ta mposht unë këtë lloj, do me thënë, frike. Edhe kur e shifja se dikush dëshiron, do me thënë, të vi dhe të më zhit në ujë, thesha, okej, në regull, prit. Unë të qëndroj, edhe ti më thuaj, 1, 2, 3, edhe unë do zhvite, ti vetë mbaje kokën, do me thënë, jo të vish me dhunë të më zhvite. Do me thënë, edhe mendoj që një farë mënyrë kam arritur ta t'ja gjenë një farë zgjidhje kësaj lloj frike. Unë e njëjtë kam këtë frikë edhe gjithmonë kur hyj në det, se edhe kam frikë edhe nga algat e këto gjëra tjera, edhe gjithmonë e marr një gumë vetë, edhe nat formë jam e sigurt që. Për siguri. Po, po, çfarë më kjo është interesant se gjithmonë mendojmë se kemi kuru fobin ton, kur nuk ballafaqohemi me atë. Momentin që vjen të ballafaqohesh me fobin që e ke, atëherë shef se prapë jeni pozitën e njëjtë. Është besoj që është diçka nuk di ta shpjegoj në atë aspektin psikologjik se çfarë manifestohet atë moment te neve, mirë po është një send shumë më i fuqishëm se kontrolli jon. Është një diçka që ai reaksion vjen pa vetdijen tonë dhe pa u konsultuar me gjitha pjesat e mbrëmshme të trupit, qoftë me tru, qoftë me gjitha ata, me gjithë softverin e mbrëmshëm që kemi neve. Domethënë, nuk është pjesë e fuqisë sonë, nuk është pjesë e kontrolli që e kemi ne. Ajo nuk du t'a bëj, nuk du t'reagoj shembu, mirë po vetë veti ju vjenë. Unë kom që fo, kipe gjakë, kjo më të dhonë, së shku gjonë një gjilpan e merë, ka dalën, së shtë në sitin, gjithë njerëzit e bojnë atësën. Nuk bojnë keqën pëse e shofë atësën, vetë veti ju, nuk e disin lidhën për gjitha ato konektime që i bojnë. Edhe prej aty, do me thonë, vjen deri te në rezultati ku duhet të rish trin gjysmore dhe me alkoolin në hund, derisa ta marr veten dhe dal në kam të mi atje. Ose qoftë kjo pjesa që me ujitin është shumë interesant se bukfalisht ti lagish gishtat, nuk jenë edhe kështu të më bësh. Bukfalisht nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë këto. Edhe ço jo, nuk di, nuk kam qef. Okej, bëj lagun, çfarë sprishmon. Apo nuk është ashtu se si mendon. Ti mundohesh ta kesh në kontroll situatën, më prapë se prapë është diçka më e fuqishme se. Unë së fundmi që e kam përjetuar fobinë time është kur e pash filmin Honeyland. Është një film, një dokumentar shumë i bukur, por për mua ka qenë horror se gjatë gjithë kohës bletët, zhurmat e bletëve mu sikur ma marrin frymën, edhe unë gjithë kohës isha Adin, bleta, edhe ndarësha zanin atë shumë që sa nuk mundesha ta dëgjoj zhurmën e bletëve. Edhe kretë kjo ka qenë si rezultati asaj se kur kam qenë shumë e vogël, më shput një bletë brenda në bluzë edhe më ka kafshu disa herë, 5-6 herë, edhe mu ashtu gjithmonë bëj panik të madhë kur ka ndë një bletë rreth meje. Po si mund të vëm balë këtyre fobive dhe t'i largojmë? Atër, lajmi mirë është që fobit në pjesën më të madhë të rastit trajtohen me sukses. Dhe thënë është, djali ka shumë të drejtë që thotë dhe njerëzit të gjithë duhet ta kuptojmë që është vërtet nuk është në dorën. Dhe më thënë, vetë fobia, frika, është frikë iracionale. Dhe më thënë, nuk ka arsye dhe vetë personi që përjeton e di që nuk ka. Do me thënë e shpesher në ndodhë që njerëzit thjesht të thonë a mos ke frikë se nuk është asgjë. Dhe në këtë rast kjo nuk pinë ujë se a i e di që nuk ndodhë. Thjesht duhet të jemi edhe njerëzit, si që thashe më përparë, duhet të jemi aty të t'i ndihmojmë që ta kalojnë me sukses. Do me thënë, sot ka terapi të ndryshme që i trajtojnë, do me thënë mund tjetë terapia behaviorale ose sjelljes që ndihmonë vetë
personi në fjalë që ta krijojnë modele të reja të sjelljes për të përballur me frikë ose fobi që ka. Një mënyrë shumë e mirë është ekspozimi gradual, do me thënë ndaj frikës ose fobisë që ka, por unë ta këshilloja që kjo vazhdimisht të bëhet me një profesionist, sepse do njerë vetë ekspozimi i matë mund të qojë në një atak të matë paniku dhe mund të shkojë dhe në një gjë më fatale, kurse kur është e kontroluar nga një profesionist bëhet sistematikisht, gradualisht, duke e përbalur, vare do me thënë shvillohet një... Në rrath të pare shumë e rëndësishme të gjejmë arsyen nga ka dalë kjo fobia, sepse disa janë thjesht mund të kenë kaluar, si shte në rrathin e bletës, ke kaluar një eksperiencë të keqe dhe kjo më pas të ka kryuar frikë, mund të ketë, ose mund të jetë thjesht e lindu dhe vetë personi nuk e di nga e ka, pra ndaj duhet në shumë rrathe kemi edhe rrathe që fobia vjen si personifikimi një frike tjetër. Për shembull, kemi raste që një fobi mund të ketë pasur frikë prej babait, një baba të dhunshëm, me kalimin e viteve ai e ka personifikuar me diçka tjetër dhe thjesht i krijohet një frikë nga diçka tjetër. Por lajmi i mirë është që të marrin, domethënë mund të trajtohen, është shumë e rëndësishme të drejtohen në profesionistët e duhur. Për fat të mirë edhe në Maqedoni kemi profesionistë të tillë. Dhe të marrin, e rëndësishme është vetë personi të pranoj dhe të jetë të punoj me vetën dhe të ketë dëshirë për të ndihmuar vetën. Dhe më thënë, çdo gjë fillon prej të vetë personi. Keni të gjundë një fobi kështu që ju ka bit dhe keni thënë, wa, asë njerës pas kam të gjundë për këtë fobi? Nuk, më thënë drejtë, nuk është se kam të gjuar, ndoshta e kam të gjuar, por e kam arruan, bërë. Gjatë kërkimeve të mija në internet të shohë se duhet thënë qëfar loj e fobi që egzistojnë, e parë që kishë gjitha grupe të fobive, edhe grupe i tret ishin ato fobit specifike, edhe ishte si për të habitur se disa njerës në përbot, nuk e dinë që ofë se egzistojnë tuk të këne, kishin frikë nga parat, kishin frikë nga të pamurit e vetës në pasqyrë, kishin frikë nga gjyre e barë, kishin frikë, do me thënë që ose ngelin dhe njëherë pa partner ose partnere. Disa fobi që unë asë njëre dhe nuk kisha menduar që mund të egzistojnë, por ato egzistoni. Me thënë, nuk është se në rrethin tonë kemi dëgjuar dhe një loj fobije, po... Po, thursa dhe një është për mu? Me thënë, sot dhe dëgjuar këtë fobin tonë dhe se... Jo, në fakt, fobit e djenë me këtur janë të fobit më të zakonshme. Më të zakonshme, po. Fobi sot egzistojnë me qindra, edhe një profesionist i shëndetit mendor ka gjdo dit, ndonë një që nuk i ditë të gjitha, sepse janë vërtet me qindra dhe ka raste që nga më të çuditshme, nuk është diçka për t'u habit. Një realisht që më habit momenti është se e kundër të e fobisë në këtë rrasë është filia, o konkretisht dëshëria ose pasioni mbi diçka, edhe unë si pasion i kam macet, a gjithashtu egziston edhe fobia prej maceve, edhe këtë grupë në asë njerë nuk mund t'a kuptoj për arsye se të unë ka komplet një efekt tjetër, më thënë më mlanë me në kërëshof macet dhe njerë që ti përgdhele, ti marrë me vete, ku i di qka, a o për dikon tjetër ajo është frikë. Ja, ku jemi në të njëtin panet, unë i kam frikë matë, nuk është adërmeta në një mjedis, ka që të bogër, janë dy persona që... Shpesh ka njerës është shumë që kam frikë nga kafshët, nga ato që i gjemi më shumë në rrugë, tek ne nga qenë nga matët, po shumë shpejt edhe te kalo të ajo frikë, mendoj se mu më ka rastis vetë me që kam edhe vetë qene dhe kur kanë artë mësafirë të kunë, herë në 2-3 kam pëllu që të lirohen me qene në tim. Sëpse është ajo që ta shush ekspozimi, do me thënë, sa më shumë të ekspozojsh ndaj fobisë, aq më shumë filone për vetëcone, filone të kalon me sukses, do me thënë, reagimi pari njerëzve që bëjnë kur ka një fobi është shmangja. Mirë po në momentin nëse ti shmangesh për një kohë, jashtë zakonisht të gjatë, ajo vetëm represohet dhe zhvillohet më shumë. Okej, ka fobi që nuk e dëmtojnë shumë personë, për shembul një njeri që ka fobi nga gjarpri dhe se mi jeton në një mjedis urban që nuk sa erë do t'i ndodhe ati që të shofi një gjarë, për është deri diku edhe në regullë, sepse nuk e pengon në jetën e përdiqme. Por nëse ke një fobi që vërtet të kryojnë problem për t'a zhvilluar jetën normalisht, atër është vërtet linë nevoja për t'u trajtuar. Unë ju falemderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë, dhe kaluan shumë shpejt minutat, falemderit shumë që edhe ndatë fobit dhe shpresoj që ta kaloni sa më shpejt, ti bëni balë. Falemderit. Ne këtu edhe përfundojmë emisionin për sot, falemderit që në ndoqët dhe miru takofshim nesër në të njëtën kohë. Miru pafshim.